Ndjeve këtej sot, ndjesi të çuditshme që erdhi papritur. Ndoshta ishte ndje e mendim qeu përsërit. Ndoshta ishte ndjesi q të bëri të ndalesh për ndje moment. Ose ndoshta diçka I vogël, por qe nuk po del manja gjot. Dede I ingjërov. Ai dhe vits, Ishte Rastësi. Ishte logje. Ishte vetëm në kokën time. Por, çfarë nes nuk ishte. Sepse ndonjëherë Zoti nuk flet me ze. Ai flet me shenja. Shenja të vogla, momente të qeta, në gjendje që nuk mund të I shifgjëgosh. Disat, mund të kete kine nga ato momente. Në kete video, du të kuptosh se ajo qe ndjeve sot nuk ishte rastësi. Çfarë po përpikesh të tregonte Zoti. Dipse nuk duhet të ingjërosh kete hire. Nëse gjë tu tani. Ndoshta kjo mesazh është për ty. Jo, gjithdo në gjendje ishte rastësi. Ka momente kur diçka ndodh brenda teje. Di nuk ka ndje shifgjegim të karte. Nuk ishte logjike. Nuk ishte diçka kjo mund të analizosh lethe. Ishte ndjesi. Di shumica ingjëresve bejshne të ngjeshtin gabim. I ingjërojnë. Sepse ishte me I lete të mendosh se ishte thjesht logje, stres e po ndje mendim kalimtar. Ishte me I rihatshme, të vazhdosh jetën pa I vene ne dishim atë qe ndinu. Por I vërteta ishte kjo minjo gjot. Disa vizhne nga diçka me I thele. Nga diçka qe po përpiket të zgjogje. Di kur ajo ndjesi kete het përsëri. Di përsëri, atëherë nuk ishte me rastësi. Vrashte ndje shenjë. Ndoshta, ajo që ndjeve sot ishte pikërisht ajo. Shenjat nuk vizhne gjithmonë në mënyra të meta. Ato nuk janë gjithmonë të dukshme. Nuk janë gjithmonë dramatik. Shpesh, ato janë të qeta. Ndje e mendim qe nuk largohet. Ndjesi qe të ndjek gjatë ditës. Ndje moment kur gjithçka ndodh për ndje sekondë. Didi ndjen. Por seps, ishte I vogël, të I ingjëron. De kjo ishte ajo që ndodhi me shumicën e njerëzve. Ata prezent diçka të madhe për të bezuar. Ndje shenjë të forte të karte, të pamohueshme. Por Zoti shpesh fillon me diçka të vogël. Sepse mënyra se si regen gjërave të vogla. Tregon nes gjëgati për gjëra me të meta. E ajo që ndjeve në sot. Mund të ketë kina fillimi, kanë sepse ajo ndjesi nuk po largohet. Ndoshta ki provuar të shfërkëndrosh veten, ke vazhduar dajten, ke bërë gjërat I zakonshme, por ajo ndjesi ishte ende ari. Ne heshtje, ne sfond, gjuk të ndjekur. Sepse disa shenja nuk janë për tu haruar. Ato janë për tu kuptuar. Disa me shume qe përpikesh të ingjërosh, e me shume ato bëhen të forta. Jo për të shketësua, por për të tërhequr vëmendjen. Zoti nuk të shetin, ai nuk të detyron, por ai di si të bëjë të ndalesh. Se të bëjë, të reflektosh. Se të bëjë të pjesësh vitën. Se po ingjëj kete, djejo paetje, ishte fillimi I ndryshimit. Sepse momenti qe fillon të pjesësh, ishte momenti qe fillon të dëgjosh. Ndoshta, kjo ishte pikërisht ajo që po ndodhi të tani. Jo të gjithë I kuptojnë këtë moment. Shumë njerëz I ndjejnë, por zgjedhin të ingjërojnë. E ta këtë në rrugën e tyre, di lejnë atë ndjesi të zgjedhur me kohën. Por ata qe ndalojnë e qe reflektojnë gjëne ndryshi. Sepse ata I kuptojnë se gjostok gjëne gjete ishte rastësi. Ke momente qe kanë kuptim. Ke gjendja qe kanë gjë kelëm. Di nëse të gjende duk menduar për atë qe ndjeve sot, atëherë kjo nuk ishte diçka I zakonshme. Kjo ishte ndje e shenjë qe kërkon vëmendjen tënde. Di mënyra si reagon tani, du të përcaktohes fare vjen me pas. Sepse isto shenjë ishte ndje e zgjedhje. Të ingjërosh ose të kuptosh. Ndoshta ajo qe ndjeve sot nuk ishte rastësi, por ndje paralajmërim.
Mënyra për të ndalur përpara se të bësh një gabim, ndjesi këtë thote. Mendo edhi ndjehira. Por sepse nuk ishte ndjeze I forte, të nuk I rëndësi. Të kjo ishte ajo kjo ndaj fesh. Shenjat vizhne, por ne nuk I dëgjomi, sepse gjemi të zene, sepse gjemi të shfërkendruar, sepse nuk dom të përbalëmimi atë kjo ato mund të nënkuptojnë. Por kjo nuk I ben ato të zjih duken. Ito mbiden. Din ndonjëherë ito kien me vone në nje mënyre me të forte. Prandaj ajo kjo ndjeve sot mund të ketë kine nje mundesi. Nje mundesi për të ndryshuar diçka përpara se të gjete vone. Po sikur ajo kjo ndjeve sot të ishte nje drejtëm. Jo nje paralajmerëm, por nje udazim. Nje shitit I vogël në drejtëmin I duhur. Sepse jos dy shenjë të ndalën, disa të drejtojnë. Disa të tregojnë, nje rrugë kjo nuk I kishe pare me pare. Din ndonjëherë, kjo fillon me një si shumë të vogël. Nje ide, nje mendim, nje dëshire për të bere diçka ndryshe. Dines injeka te, diçka hapet. Nje mundesi, nje rrugë, nje ndryshim. Por vetëm nëse vendos të dëgjosh. Sepse shenjat nuk janë për tu pare, ato janë për tu ndjekur. Mos prit nje shenjë me të marrë. Sepse aho kjo nje sot, mund të gjete tashme aho kjo po kërkën. Shumë njerëz prezin diçka me të karte. Diçka kjo nuk leven për dishim. Por Zoti shpesh flet në mënyra të kite. Në mënyra kjo vetëm ata kjo janë të vëmendshëm mund të I kuptojnë. Ti nëse të gjeketu, duk të gjuar kete deri në kete moment, atëherë ndoshta të gjenjen nga ata. Nje eta kjo njejne. Nje nga eta kjo nuk I njorojnë gjithmonë eta kjo ndodhi brenda tyre. Të kjo të vendos në nje position ndryshi. Sepse tani, kenje, zgegje, çfarë du të bësh kete njezi. Du të lesh të kalohëzis du hira qeter, apo du të ndalosh dihi du të reflektosh? Sepse sto shenje ka nje kilëm. Dinezi injuron, mund të humbasesh diçka të rëndësishme. Por nes I dëgjon, mund të ndryshosh drejtimin tënd. Edhe nje vendim I vogël, mund të ketë nje ndikim të madh. Dhe gjithçka fillon me nje moment së kaj. Nje moment kur ndalën, di vendos të mozi ngjëroshme, nuk I vetëm kjo I njen kete. Te njerëz kjo kalojnë në për të ngjejt të ngjijeje, por jo të gjite I kuptojnë. Disa I ngjejnë, por nuk I ngjekin. Disa I ngjekin, digjeta I tyre ndryshon. Dalimi nuk ishte tek shenja. Tek reagimi. Sepse shenjat janë për të gjite, por vetëm disa zgjedhin të gjojnë. Dineze di gjeketu, duk reflektuar mbi kete gi, atëherë ndoshta gjenjen nga ata. Nje nga ata kjo janë gati të kuptojnë. Nje nga ata kjo janë gati të ndryshojnë. Kjo është arsyeja pse aho kjo njeve sot nuk ishte rastësi. Ishte nje shenjë. Nje moment I vogël, mi nje kuptim të madh. Të tani, gjithçka varet nga ti. Du të ngjërosh si herë di qera, e po du të ndalosh di du të dëgjosh? Sepse disa momente nuk thien? Di disa shenja, vijnë vetëm ndjehire. Ti ndoshta, kjo ishte nje prej tyre.